Zoti Qafoku, si ka mundësi që lulzoj ky biznesi i vrasësve me pagesë këtu në vendin tonë? Po, nuk është se, do të thënë, është fenomen i ri. Tani është mas, është bërë masiv. Nëse ti je gazetari i vjetër i kronikës, duket sikur kur sigurisht, si për para 20 viteve kur ne merrim informacion që çështja ishte me një personazh që kishte marr para për të kryer një vrasje, ishte e jashtëzakonshme. Dhe këto ka filluar mbas vitit 2000, nuk është se ka pasur më përpara. Por sot është masive. Dhe është pothuajse një biznes. Sport është huazuar sigurisht nga vende të tjera, nga Italia, nga Spanja, nga sidomos nga Italia, atje ka në jug të Italisë dhe gjithmonë grupet tona kriminale nëse bëhet një analizë erla kanë edhe tendencën e ngjasimeve të mafjes italiane, por asnjëherë me mënyrën se si funksionon mafia italiane. Nuk janë high-tech, nuk janë e vërtetë. Mafia italiane ka emër, ka strukturë, ndërsa këtu e tha zoti Prenci shumë qartë që janë grupe kriminale të lidhura me bazë shoqërie, krushie, gjaku, dhe nuk janë të zgjeruara. Janë grupe, po themi 10, 15, 20, kaq dhe deri këtu nuk për shkak të besueshmërisë. Dhe kanë specifikat e tyre. Dhe vrasësi me pagesë sigurisht janë huazuar dhe mënyra e ekzekutivit të tyre është huazuar nga këto shtete, nga këto vende, nga këto mënyra se si funksionojnë atje grupet kriminale. Çfarë është një të ri, 23 vjeçar, si rasti i këtij djalit? Ata nuk gjuajnë një që është mirë me mësime me 10-a, një që ka ëndër të studiojë në Harvard. Ata janë ata pa shkollë, dihet ajo, ata se vetëm pa shkollë duhet të jesh me probleme familje, të braktisur nga shoqëria, nga familja, financiare. Ka shumë ata manipulojnë me pak. Ata nëse nuk bëjnë këtë do bëjnë do dalin në rrugë.